Aziyet haram nëse pim birë pa alkohol, kur përpara kam qenë konsumues i asaj me alkohol. Ja, ai alkohol, shive. Tash të ne, duke pas parasysh që jemi në procesin e tretë, po shemë edhe ke marrë një birë pa alkohol. Alkoholi e dehja, nëse se cila pije nuk të dehë, është e lejuar. Se cila pije që të dehë, a ko e më alkohol, a se ko e më alkohol, a de, a ndaluar. Qaj, i lejuma, mu si të pish 50 qaj, a dhe qaj të baj pijam duke se. Po dhe normale ati. Dhe më thonë, Allah në Kur'an thotë, hani dhe pini dhe mos e te prani. Se më të vërtet ata që e te prani, dënore, se nuk o mirë me te pru. Edhe një ibadet, shumë ibadet, habite, sigur ata sufit. Ato këtoj, e dhe të cilmët, nuk i kanë qipë se kanë dashtë. Po ja kanë një shumë. Me bo adhurime, tu bo Allah, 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 hajë thonë a thot me herë. Edhe kërë ka një ka dy me herë, Allah, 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 khulla, khulla, edhe mos të nuk e, po thonë Allah, khulla, edhe tu thonë njeri Allah, Allah, edhe janë njës me devis ka pak, e ty shë, të satë në pesatë, onë, hajë dhe shtarë, po, si ka shkuaj e regullës, edhe ka njës, Allah, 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 opa, hajde në kam, hajde, edhe qëka ka thëmë, a, për me që ma gjatë, dahiren, e ki po ato sufitë të, edhe dahirat, ring, ring, edhe, uff, du me thonë, i padeti tepërt, e lërgon njëri unë nga feja e vërtetë. Qëka është e tepërt, është, edhe tash alkohol, a ka alkohol, atë dhe, pa e ndaluar, nuk dhe, nuk e ndaluar, mirë po në du të murujt pak. Sa i haqia ku t'ka përcejë, ku t'em shuhe mua dhe ti, po o gjo piv pika. Kua e dhja i se pilar, për në betë vërtetë ata birat, që janë të lejume, që s'kan alkohol, mrenda, e kanë disi atë stilin pak, përzime. Në e moment, me më dhe firitin, me do gjallar, nazi lëk do rritbulla sa dule në ti. I burëm ka një, si mësë me në zonë gjumë, si këshim punë me autobus, 5 dit e 5 net, në gjithë tha, harakini të pia. Që desh me ja spjegu, pas të o gjithë që, a më mire pa të gjithë, tha valoj, ma më shef pak, se njerëzit nuk e di, që unë nuk e di. Nuk e di, edhe njerëzit kanë me dishu, kanë me mendu që ka dhe një pije që arë.